Ju lutem, ju lutem që ti deputetëve, Zoti Berisha, ju lutem ju e dha qëndrimin tuaj. Këtë u them, keni mbush kishën e Devicanit me qindra e qindra polic. Ngrini qadra, zotri. Ngrini qadra, zotri. Edhe... Rrimë avokati krimit. Ju lutem... Rrimë avokati drogës. Ju lutem mos hyni në gjëra të panevojshme. Rrimë avokati drogës. Pra, së treti. Duhet të rpritet urgjentisht të shtenat pa objektiv. Absolutisht policia ka dhe do ketë të drejtë. Po. Jo. Policia ka dhe do ketë të drejtë i kthej zjarri. Me precizion. Cili do që gjetë armën kundër saj. Dhe ky është qëndrimi pal kundërimi. Po është marrëzi. Është marrëzi. Që policia e armatosur gjë në dhamë shtin me mira batare duke bërë lojë në grupeve kriminale, duke terrorizuar psikologjikisht popullatën dhe bërë çdo gjë që popullata të mos bashkëpunoj me te. Kriminel shtin, se janë kriminel, të qëllohet me drejtyre, me precizion, absolutisht pa një rezervë. Ja u them këtu, po të qëllohet batare në aerë, është turpi, vetëm frikacak të bëjnë atë. Sa ai që është trim, ai nuk ka nevoj të bëj të qëlloj njerë. Ata që i prut ju, bishë për stopë, këtë qërta e të vasi apo jo? Ju lutem të vazhdojmë seancën normalisht. Një bur që ja quajnë të shoqen kurv dhe prostitut dhe sotit fjalë... Ndëpritet seanca. Seanca ndërpritet, Zoti Berisha tërheq vëmendjen. Ndërpritet seanca, rifillon mbas 15 minutash, ju lutem.